Të nderuara e të respektuara familje të dëshmorëve, i nderuar Bacirifat, e nderuara Nën Rukie, i nderuar Presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia e tij Zoti Hashim Thaçi, i nderuar Kryeministri i Republikës së Kosovës Zoti Ramush Haradinaj, të nderuar mysafir nga Shqipëria, Maqedonia Veriore, Presheva, Ulqini e mbar trojet shqiptare, të nderuar ministra, deputet, kryetar të komunave e zyrtar të tjerë të institucioneve të Republikës së Kosovës, të nderuar luftëtar e prore udhëheqës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, zonja dhe zotri, mirë se keni ardhur në këtë tubim përkujtimor në 21 vjetorin e fillimit të luftës në zonën operative të Dukagjinit, në kujtim të 24 marsit 1998 dhe dëshmorëve të asaj dite, Gazmend Mehmetaj, Him Haradinaj dhe Agron Mehmetaj. Sot kujtojmë edhe 20 vjetorin e fillimit të ndërhyrjes së NATO-s kundër caqeve ushtarake e policore serbe jugoslave, sulme që nisën pikërisht në 1 vjetorin e qëndresës në Glogjan. Prandaj, kjo ditë është dita e aleancës së shqiptarëve me shtetet perëndimore të prira nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo aleancë është dhe mbetet e përjetshme. Manifestimi EPOPEJA e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në Dukagjin mbahet nën përkujdesjen e Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe shoqatave të dala nga lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Dukagjin. 24 marsi i vitit 1998 është datë e nderit dhe e krenarisë së popullit shqiptar. Pas sulmit në Prekaz, në familjen Jashari dhe luftës titanike të komandantit legjendar Adem Jashari, Serbia do të tentojë edhe një herë të shuajë celulën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, tani në Glogjan. Në mëngjesin e 24 marsit 1998, ata do të drejtoshin kundër familjes Haradinaj, me idenë se do të shkatërrojnë që në embrion rezistencën armatosur për liri. Por ata do të asin në rezistencë dhe kundër përgjigje të ashpër, fillimisht nga Daud Haradinaj, dhe do të detyrohen të tërhiqen për të rikthyer me përforcime ushtarake e artilleri. E megjithatë, luftëtarët trima, të udhëhequr nga general Ramush Haradinaj, atë ditë të marsit legjendar, pikërisht më 24 mars 1998, do të japin goditje të rënd forcave okupatore, duke përçuar mesazhin e qartë në Beograd se dalëzotësja e Kosovës, ushtria çlirimtare e Kosovës, tashmë kishte lëshuar shtat në të gjithë Kosovën dhe se Serbia po i numëronte ditët e fundit në këtë tokë shqiptare. Me këtë rast, ushtria çlirimtare e Kosovës do ta fitonte betejën, por do të ndahej nga 3 luftëtar të Zot, Gazmend Mehmetaj, Him Haradinaj dhe Agron Mehmetaj. Të nderuar të pranishëm, në nderim të veprës dhe rënjes heroike të dëshmorëve të 24 marsit dhe të gjithë dëshmorëve të lirisë, ju ftoj për 1 minutë heshtje. Lavdi e përjetshme dëshmorëve të kombit. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që për fjalën e parë të rastit të ftoj njërin ndër personalitetet kryesore të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, ish drejtorin politik të saj, aktualisht Presidenti i Republikës së Kosovës. Ftoj shkëlqësinë e tij, zotin Hashim Thaçi. Nderuari
Kryeministri i Kosovës, Qeverisë së Republikës e Kosovës, zotëri Ramush Haradinaj, i nderuari përfaqësuesi i familjes Jashari Basarifat, i nderuar ambasadori i Shqipërisë, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, deputet, i nderuar përfaqësuesi i shqiptarëve nga Maqedonia, zoti Mendothaçi, të gjithë ju përfaqësues të shoqatave të luftës, kryetarët e komunave, deçanit UÇK dhe rrethin, të nderuar bashkëluftëtar, familjet e dëshmorëve, i nderuara familje Haradinaj, të gjithë ju gjithashtu general të ushtrisë lirimtare të Kosovës që jeni sot prezent. Më lejoni që t'ju përshëndes në këtë ditë të rëndësishme dhe historike për Kosovën, por për kombin shqiptar. Në këtë ditë që pas fillimit të fuqizimit të rezistencës së ushtrisë lirimtare të Kosovës në krye me komandantin legjendar Adem Jashari dhe familjen Jashari dhe bashkëluftëtarët e tjerë, ndodhe ajo që pritej të ndodhte edhe në Glogjan. Ndodhe ajo që pritej të ndodhte sepse bërthamat e para të ushtrisë lirimtare të Kosovës tani më ishin fuqizuar, ishin zëruar dhe sulmet ishin të pandërprera kundër forcave ushtarake dhe policore të Serbisë. Prandaj, epopeja e DUKAGJINit me 24 mars shënon një kthes historike në luftën për liri, çlirim dhe pavarësi. Por, madhështia dhe vlera dhe më e madhe kësaj date i shtohet kur kemi parasysh se me 24 mars 1999, 20 vite më parë, filluan edhe bombardimet e NATO-s. E bombardimet e NATO-s dhe kjo aleancë kosovare perëndimore nuk është lidhur rastësisht, por pikërisht fal rezistencës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, rezistencës së çdo qytetarit të Kosovës, kudo që ka qenë në Kosovë e diasporë që ndihmuan luftën për liri. Prandaj, sot kujtojmë me pietet e respekt epopejën e DUKAGJINit, kujtojmë dhe vlerësojmë lart mbështetjen ndërkombëtare të cilën duhet ta ruajmë si sy të ballit në rrugtimin ton për antarësimin në NATO, Bashkim Evropian dhe raporte speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke vlerësuar të nderuar të pranishëm rezistencën dhe heroizmin e dëshmorëve të lirisë, në emër të presidencës, si presidenti i vendit, duke respektuar kushtetutën dhe ligjet e vendit, kam vendosur që ndaj dekorime Heroi i Kosovës për 12 luftëtar, bashkëluftëtar të Glogjanit me rrethin me urdhrin pra Hero i Kosovës. Prandaj më lejoni që të ftoj edhe kryeministrin, zotin Ramush Haradinaj dhe Basen Rifat, që t'i ndajmë së bashku këto dekorime. Faleminderit. Atëre ftojmë radhazi familjarët e herojve. Ftojmë familjarët e Agim Ali Selmanajn të pranojnë dekoratën. Ftojmë familjarët e Arben Bajram Ahmetajt që ta pranojnë dekoratën.
Një përfaqësues i fshatit. Le të vini përfaqësuesi bashkëfshatarit ti. Bashkëfshtatar. Bashkëluftëtarit. Ja. Qenë ka u larg. Ftojmë familjarët e Artan Ahmet Mehmetajt që të pranojnë dekoratën. Urna. Përshëndet, unë jam me presidentin në Bashkëfat, pastaj unë e kuadër. Ftojmë familjarët e Burim Sadik Mustafajt që të pranojnë dekoratën. Vazhdojmë me familjarët e Enver Hasan Halilajt. Familjari i Enver Hasan Halilajt. Po. Do të Le të përgatiten familjarët e Fatmir Smajl Limanajt për të pranuar dekoratën e presidentin Heroi i Popullit. Ftoj familjarët e Fatmir Smajl Limanajt. Dhe vazhdojmë me familjarin e Hasim Misin Halilajt. Në vazhdim, ftoj përfaqësuesin e familjes së Luan Gani Limanajt. Le të bëhen gati përfaqësuesi i familjes së Naim Met Limanajt. Përfaqësuesi i familjes Orhan Lan Halilaj. Përfaqësuesi i familjes Sokol Muzli Sejfiajt. Ftoj përfaqësuesin e familjes së Shpend Zeq Malajt që të pranoj dekoratën e presidentit.
Edhe sa kanë me të dy. Atëhere përfaqësuesi edhe një herë, përfaqësuesi i familjes së Sokol Muzli Sejfijajt, më falni. Edhe për fund, përfaqësuesi i familjes së Shpend Zeq Malajt. Falenderojmë presidentin si për fjalën e tij, të rastit ashtu edhe për këtë vlerësimin e trimave të Glogjanit. Të nderuar të pranishëm, në këtë tubim dua t'i përshëndes në mënyrë të veçantë eprorët dhe ushtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës, pjesëtarët e Policisë së Kosovës, paharuar dhe ish komandantin e nderuar të ushtrisë çlirimtare të Preshevës, Medvegjës e Bujanocit, zotin Shefket Musliu, si dhe një nga liderët e shqiptarëve të Maqedonisë Veriore, zotin Mendu Thaçi. Në vazhdim, fjala i takon njërin ndër protagonistët kryesor të ngjarjes që na mlodhi sot këtu, një komandant model për luftëtarët e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, aktualisht kryeministër i Republikës së Kosovës. Ftoj zotin Ramush Haradinaj. Shumë faleminderit. Po qarifat, edhe pse pa babën, po prap në Glogjan jemi, faleminderit shumë. I nderuar President i Republikës Kosovës, shkëlqësia juaj, zotri Hashim Thaçi, nderuar përfaqësues të institucioneve, ministra, deputet, i nderuar komandant i ushtrisë son, tani General Rama, po edhe General Berisha, General Suleiman Selimi, komandant i kohës luftës, me ndë Thaçi, s'kisha mujtë më nalë kërkund, sa shumë jemi që du me i përshëndet. Falemderit gjithë vëllezër e motra për prezencën e juj, shefket falemderit gjithë ju. Të nderuame familjet dëshmorëve, të martirëve që janë shumë në DUKAGJIN, nderuam bashkëluftar, invalid, veteran, gjithë ju prezent, dashur fëmijë, ushtar polic, përfaqësues të NATO-s, prezent po ashtu. Jam jashtëzakonisht i nderuar
nga prezenca juaj, e gjithë juve që jeni shatë këtu, në nderim të epopejës DUKAGJINit, të betejës Glloxhanit, ju falenderit shumë. Falenderoj presidentin për dekorimin që bani, për luftarët e Glloxhanit, ma herët që në dekoruve një numër i caktuar me tyre, shot një numër, është nder i madh kur institucionet e vendit vazhdojnë me i dekoru luftarët e lirisë të shmorët në gjithë vendin, edhe mendoj që do ta vazhdojmë këtë praktikë të këtij, pra të nderimit kudo që jemi, po sot ishte nder për Glloxhanin që luftarët e kësaj treve, ti veni fra, janë nderuar nga shteti vet. Unë jam rrit si fëmijë me plot të thane e historitë luftarëve shqiptar. I kemi ndëgjuar gjitha, nga gjitha trevat e atë dhëvtone prej kudo. Por ka qenë çdo herë me rëndësi me ndëgjue ato historitë luftarëve DUKAGJINit. Historia e jonë e DUKAGJINit është histori jashtëzakonisht e vlefshme e pasur. DUKAGJINi ka lënë nam në lufta parapushtuese në gjitha kohënat e veta. Edhe para lek DUKAGJINit, por edhe pas lek DUKAGJINit. Por një ngjarje që ka bë kthesh në historinë e shqiptarëve është pikërisht bashkimi i shqiptarëve, bashkimi i lekës, kur lek DUKAGJINi bashkoi shqiptarët për të përballë në atë kohë me pushtues. Edhe sot historitë e nami i asaj lufte jetojnë me ne. Edhe sot shqiptarët kudo që jam e ndjejmë atë luftë, e ndjejmë atë histori, e përfytyrojmë si ka ndodhur ajo kohë, si ka ndodhur që në bashku ashtu. Ne nuk e ndalim luftën asnjëherë, edhe vetëm lufta e fundit, pra shqiptarët kanë vazhduar me luftu, ngjarjet më kanë ndodhur pikërisht në tokën e DUKAGJINit. Është lidhja Prizrenit, është lidhja Pejës, janë lidhje, e luftra. Por e vetëm një herë që u bashkuam ashtu si bashkoi leka, 100 vjet përpara ishte bashkimi në UÇK. Në UÇK u bashkuam gjithë. Pra, nga do që vishim, kushdo që ishim, u bëm bashkë, u bëm një në luftën tonë për liri. U bashkuam me zvete edhe qëndruam bashkë, qëndruam në rrethim të hekurt, qëndruam për baljet vështira, qëndruam në dhimbjet më, edhe i përballuam ato dhimbje, ditë në ditë, nga dita e sotit, natë 8, në ditën e sotit, natë 9, ndodhi ajo që gjithë jemi krenarë sot, pra NATO e prime nga Amerika, i dha hakun armikut ton, pra filloi sulmet ajrore mbi çaqet e ushtrisë të policisë serbe. Me thënë të drejtën në këtë ditë, pra NATO 9 na dha e drejta e jonë, u pranua e drejta e jonë, edhe populli janë që ka memorie, që ka kujtesë kaq gjatë, 1000 vjeçare, e ka një thanje, e ajo thanje është miku i mirë në ditë vështirë. Nuk ka ma me kësaj që gjinet në ditë vështirë. NATO na u gjet e prime për Amerikës në ditë më të vështira tjetës popullit tonë. Kur i madhe i vogël, ishim të rrezikuar. Kjo ishte një ngjarje që vërtet ka bë kthesh, u shpëtuan jetë njerëzish. Kjo ngjarje është humane, është njerëzore. Kjo ngjarje është e ardhme prej Zotit, me drejt populli jon e këqyrë këqelën, kur ka ndodhur sulmet, edhe ka thonë, paska Zot, i kom një vetë me veshtë e mi, të i thonë popullin, paska Zot edhe për ne. Na jemi mirë njohës për jetë NATO-s dhe Amerikës. Po, kthena pak edhe herë të na të shqiptarët, edhe të populli jon. Na gjithmonë kemi qenë të lirë si njerëz, edhe para lekës, edhe pas lekës. Kot e kanë pas, plot janë munu, me na bind, që nuk bën me lujt e me unguç me hyqëmet. Kanë vazhdu me na thonë gjithnjë, që moni me hyqëmet. Me 24 mars, natë 8, në Glloxhan, ju vazhdue pushka, ju vazhdue nami, ju vazhdue e drejta komandantit tonë, legjendar Adem Jashari, familjes tij.
atë ditë, Adem Jashari edhe luftarët shqiptarë gjitha kohrave, u ndinë krenare, sepse pushka tyre vazhdoj, ishte pa jo pushk, që së ndalë asë njëherë dhe që na solli lirin. Lufta e 24 marshit, pra e Glogjanit, lufta ditë të sotme, është si ato luftat e betejat, që kur kanë folë për to, i kanë thonë me i fjalë. Vasopasha e ka i fjalë dvetën, e ka thonë që në për lufta të reptra, gjithmonë kemë ra, po me faqet bardhë, gjithmonë jem da. Dita e sotme 24 mars, natë 8, i përshtatët shajthanje, kemë ra në për luftën më të rept, më të vështirë, më të pabarabartë mujshme, më të pashpjegueshme, po jem da me faqet bardhë. 3 djemë tonë, ti veni, i kam lu toka, po pastaj edhe tjerë plot, edhe ja sot, pra atë dhe vynë, ku do që jemi, është i mushun, me vare e me shejat lirish. Luftari shqiptar i gjitha kohrave, as i herë së ndalë, ndërsa për luftarin e DUKAGJINit. E di se nuk e ka pas let as në tonë 20 vjetë, ushtari, luftar, familja ti, po nderin e luftari i DUKAGJINit e ka dhe sot paprekun, e ka si të naherët, e ka nderë luftari. Luftarët shqiptar kanë luftu me kodet nderit. Kote kanë ata që munohen me flish luftën tonë. Gabojnë shumë ranë. Luftari shqiptar këto kode i ka rujt 1000 vjetë. Nuk ka gjykat që i gjanë gabim. Kodet e shqiptarit janë kodet nderit, janë kodet respektit, janë kodet ati që din me rujt tjetrin. Na në Kosovë kem dite, do të dim me rujt të në etnit që jetojnë me ne e me respektu në vlerat e tyne. Kur s'ka me ndru kja. Por, edhe një herë, a ka vlerë më të madhe, e a ka ditë më të mirë, e qka është më e shejtë, se sa liria, se sa me qenë të lirë, se sa me urit fëmit të lirë në venin tonë, edhe me drejt ju bëj thirrje sot, gjithve, pa gjithë ne, ku do që jemi, a jemi tensioneve, a jemi popull i punë e i pa punë, a jemi për atyne që na ka pri jeta ma mare, ma let, apo për atyne që na ka shku maron, që të mos nalem sot, kur jemi kaq afer, me e realizu drejtën tonë, drejtën e Kosovës, pra të mos nalemi me bo Kosovën të tanë, ne të e bo Kosovën tanë, nderojmë kombin tonë, nderojmë shqiptarin ku do qashtë, jo vetëm shqiptarin e sotit, në trojet e veta etnike në Balkan, e në diasporë, po i nderojmë gjitha ta brezha që janë fliua që t'jemi në këtë ditë. Lavdi tranve për liri. Faleminderit. Në vazhdim të nderuar të pranishëm, Kryeministri i Kosovës zoti Ramush Haradinaj do të ndaj medaljen Gjergj Skënderbeu brigadave të zonës operative të DUKAGJINit dhe shoqatave të dala nga lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ftojmë me radhë komandantët ose përfaqësuesit e brigadave. Shaftu edhe une presidentin e Baçanërifat, pra që ta vazhdojmë procedurën e njëjtë për këto dekoratat që shkashionit e Skënderbeu. President, ju lutem. Atëherë ftojmë me radhë komandantët e përfaqësuesit e brigadave. Brigada 131 Jusuf Gërvalla. Ju lutem të vi përfaqësuesi. Brigada 132 Myrt Zeneli. Brigada 133 Adrian Krasniqi.
Brigada 133 Adrian Krasniqi, Brigada 134 Bedri Shala, Brigada 135 Agim Zeneli, Brigada 136 Rugova, Brigada 137 Gjakova, dhe Brigada 138 Agim Ramadani. Në vazhdim ftoj kryetarin ose përfaqësuesin e Organizatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Përfaqësuesin e Shoqatës së Invalidëve të Luftës. Dhe përfaqësuesin e Shoqatës së Familjeve të Dëshmorëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Është për të vlerësuar ky moment, padyshim. Të nderuar të pranishëm, ftoj tani të marrë fjalën komandantin e ushtrisë më të re në Europë, e cila me dinjitet i shërben atë dheut në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës, e që së shpejti do të jetë pjesë e NATO-s dhe misioneve të paqes në botë. Komandantin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, General Lejtnant Rahman Rama. Nderuari Presidenti i Republikës Kosovës, shkëlqësia juaj zotëria Shimthoqi, nderuari Kryeministri i Republikës Kosovës, shkëlqësia juaj zoti Ramush Haradinaj, nderuara familje Jashari Bacarifat, nderuara familja Haradinaj në Naruk, të nderuar familjar të dëshmorë dhe invalid, veteran të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore ndërkombëtare, të nderuar qytetarë. Në emër të gjithë oficerëve, nën oficerëve dhe ushtarëve të Forcës së Sigurisë Kosovës, kam nderin dhe privilegjin e veçantë që sot
në përvjetorin e 21 të epopejës së lavdishme të ushtrisë shërbimtare të Kosovës së zonës së DUKAGJINit, t'ju drejtohem në cilësinë e komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, tani legjërisht me mandatin e ushtrisë së rregullt. Ideal ky jetik i djemve dhe vajzave luftëtar të lirisë, sot dëshmor që prejen të qetë në përjetësi, dhe ideali i veçantë i bacës son madhështor bacës Hilmi. Sot me 21 vite më herët, me 24 mars 1998, nis kushtrimi i lirisë në DUKAGJIN, saktësisht një vit para bombardimeve të NATO-s. Nisi epopeja e UÇK-së e DUKAGJINit, nisi kushtrimi i lirisë së luftës shërbimtare në DUKAGJIN. Kjo betejë ndodhi në momentin kritik kur duhej të ruaj vazhdimësia e ushtrisë shërbimtare të Kosovës në fillet e saj vendimtare. Pas betejës së Prekazit dhe sprovës legjendare të familjes Jashari dhe komandantit legjendar Adem Jashari, në 19 ditë pas sprovës së radhës, sprova e radhës ishte Lloxhani, mbi kullën madhështore të Haradinave dhe antarëve të saj. Trimëria, vendosmëria, betimi për luftë, deri në vdekje për lirisë dhe dashuria e pashembull dhe familjes Haradinaj, bashkë me bashkëluftëtarët e tjerë të DUKAGJINit, e bën që fitoria të jetë madhështore. Në pozicionin e ushtarakut konsideroj se kjo betejë dhe kreatorët fitimtar të saj, përveç vlerave të jashtëzakonshme luftarake, ka dhe vlerë të jashtëzakonshme si shembull unik i operacioneve mbrojtëse taktike të forcave njësi të vogla, për kurrikulën e doktrina operacionale moderne dhe ushtarake, si dhe shembulli unik i taktikave suksesshme guerile në historinë e luftrave deri bëri që Kosova të konsolidohet si shtet. Forca jonë, si ushtri që kultivon dhe sublimon vlera dhe standarde më të larta të doktrines moderne përdimore, përveç misionit tonë kryesor për mbrojtjen e territorit dhe sovranitetit shtetëror të vendit, sikur ka dëshmuar gjithmonë, pasqyron në të gjitha dimensionet diversitet etnik, fetar, kulturor të shoqërisë sonë. Për ushtrinë tonë moderne, diversiteti është një vlerë në të drejtën e vet të patjetërsueshme. Në rrethonat tona është dhe do të jetë e përsosur mbështetja e parimit të dinjitet njerëzor, dhe në veçanti e drejta për secilin qytetar të vendit pa dallim për jetë të lirë dhe siguri të plotë. Koincidenca në mes të betejës së Lloxhanit dhe saktësisht një vit pas fillimi i fushatës ajrore të NATO-s mbi çoqet serbe për të ndaluar fushatën gjenocidiale dhe spastrimin etnik të Kosovës, jep shembullin e duhur të luftës shërbimtare dhe ndërlidhjen e operacioneve humanitare paqërruese të Aleancës Veriatlantike, garantuesit e sigurisë dhe mbrojtjes më të fuqishme të vlerave të larta civilizuese dhe demokratike në botë. Ky fakt na obligon sikur jemi mbështetur nga aleatët e botës demokratike si popull të arrijmë lirinë tonë, dhe sikur jemi mbështetur dhe do të mbështetemi pa rezervë për të ndërtuar ushtrinë tonë. Edhe ne ndërtojmë dhe zhvillojmë dhe ofrojmë aftësitë dhe kapacitetet tona operacionale në kuadër të forcave të përbashkëta shumëkohshme, qoftë në kuadër të iniciativave regionale të sigurisë sot, qoftë në kuadër të programit partneritetit për paqë nesër deri në antarësimin e plotë në NATO. Ky është misioni dhe detyra jonë ligjore. Ky është vizioni dhe objektivi jonë strategjik. Dhe ky është ideali i të gjithë dëshmorëve martirëve dhe gjithë qytetarëve të vendit. I përjetshëm kujtimi për dëshmorët dhe martirët. Faleminderit. Faleminderit General Rama. Në vazhdim ftoj për një fjalë rasti edhe kryetarin e komunës së Deçanit, zotin Bashkim Ramosaj.
Të nderuar vëllezër dhe motra, mirë se keni ardhur në EPOPEJën e DUKAGJINit. Të nderuara familje të dëshmorëve, invalid dhe veteran të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Të nderuara familje Jashari, Basarifat Jashari, të respektuar familje Memetaj e Haradinaj, shkëlqësia juaj president Zoti Hashim Thaçi, shkëlqësia juaj kryeministër i Kosovës Zoti Ramush Haradinaj, ushtarak të ushtrisë së Kosovës, policia e Kosovës, media të nderuar, përfaqësues të bashkësive fetare, kryetar të komunave, përfaqësues të jetës institucionale, deputet të nderuar kryetar të komunës, përfaqësues të subjekteve politike të mbar hapësirës kombëtare, e dashura në rrugë. Si çdo vit, edhe këtë 24 mars na mblodhi për kujtimi e epopejës të lavdishme të ushtrisë shërbimtare të Kosovës në DUKAGJIN. Epopeja e DUKAGJINit është ngjarje e papërsëritshme në historinë e çlirimit të dheut, akti sublimi i përpjekjeve dhe sakrificës shokollore për lirinë e Kosovës. Është kryevepër e ushtrisë shërbimtare të Kosovës, është historia moderne e lirisë sonë. Epopeja e DUKAGJINit është epopejë e lavdishme që ndikoi në bashkimin e Kosovës dhe të gjithë shqiptarëve në luftën për liri dhe çlirim. Epopejë që ngriti moralin e popullit të shtypur e të etur për liri. 24 marsi nuk një arres. Kjo ditë është harta e sakrificës, e dhimbjeve, e luftës, e rrugtimit të shpëtimit të Kosovës, përgjithmonë nga dora gjakatare serboslave e shtetit të fundit fashist në Ballkan. Ne sot kujtojmë Gazmendin, Himen, Agronin të rënë dëshmor. Kujtojmë luftarët e kësaj betejë titanike, prirë nga generali Ramush Haradinaj, shkelzenin me madhështinë e tij prej heroj, general Dautin, Bujarin, Enverin, Frasherin, Memen, Basën Rasim dhe plakun fjalë pak që u shndrua në prind për gjithë ne Helminurën e Haradinëve. Kujtojmë dhe nderojmë dëshmorët e DUKAGJINit e të tërë Kosovës. Ata janë themelet e Republikës sonë, janë lumturia e trinjve tonë, krenaria se cilës familjen Kosovë e në trojet shqiptare gjithandej. Me lëni që sot ta kujtoj para jush një figurë të jetë veçantë, protagonist e 24 marsit 1998, një reun që na priste të dera Kullës pranë dëshmorëve të dheut. Helmi Haradinajn, i cili tashme pëmbush një vit që ju bashkua bashkëluftarëve në Amshim. Çdo vit që kalon rrinë madhështinë e sakrificës për lirinë e vendit tonë, thellon peshën historike të kujtesës sonë, rrit krenarinë e brezave tanë dhe të pasardhësve tanë. Sot, kur me themelimin e ushtrisë kemi përmbyllur ndërtimin e shtetit të pavarur dhe sovran të Kosovës, sakrifica e heronjve tonë do të shërbejë si pjeshtar në të arriturat tona të radhës, në fuqizimin ekonomik e ushtarak të shtetit tonë. Në emër të qytetarëve të komunës së Deçanit, ju falenderoj çdo cilin emër për emër që me pjesëmarrjen tuaj dinjitoze keni madhështuar kujtimin për lavdinë e ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Në këtë vit që është edhe 20 vjetori i çlirimit, ne shprehim respektin më të madh për aleancën e NATO-s, aleat të tonë të përjetshëm në luftë dhe në paqë. Lavdi Gazmendit, Himës, Agronit, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Falenderojmë Zotin Ramosaj për këtë fjalë të rastit, të nderuar të pranishëm, në tubime të tilla dhe jo vetëm. Ne do të kujtojmë me mirënjohje kontributin e Shqipërisë për luftën tonë. Shteti, të cilin shumë prej nesh e quajmë shteti ham, ishte streha e dytë e luftës çlirimtare dhe e luftëtarëve të lirisë. E përshëndesim përzemërsisht shkëlqësinë e tij ambasadorin e Republikës së Shqipërisë në Kosovë, zotin Qemal Mingjozi, dhe ftojmë të marrë fjalën.
Mirdita të gjithëve, njerëz pa fund, dëshirë e madhe për të përkujtuar këtë ditë kaq të madhe, jo vetëm për Shqipërinë e shqiptarët, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë shqiptarët kudo në botë që ndodhen në këtë ditë të lavdishme, dhe nuk kam çfarë të shtoj fjalë tjera nga fjalët e tepër të zgjedhura të presidentit të vendit, zot Hashim Thaçi, dhe të kryeministit Haradinaj, që bënd mundur për dëgjuar vlerësimet të kësaj lufte titanike. Viti 98 dhe 99 ishin 2 vitet e fundit të shekullit kaluar, që i dhanë fund luftrave të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Është tepër e rëndësishme që këto vite ne t'i përkujtojmë me një dashuri, me një madhështi shumë të madhe. Epopeja që jemi mbledhur sot për të përkujtuar të DUKAGJINit ishte jo thjesht një epopej, por një uragan. Një uragan i luftës të madhe, këmbgulës madhe të popullit të Kosovës, e prirë nga prisa legjendar, nga herojt të kombit, të cilët me në krye Adem Jasharin, arritën të ngjallin shpresën përfundimtare për liri, për pavarësi. Gjithë të njerëz që kanë ardhur këtu sot, mendojnë se sa e përgjakshme, se sa e dhimbshme, se sa me sakrifica ka qenë e luftë. Dhe gjithë do donim që një pjesë që na mungon sot, për herojt tanë, të ishin sot bashkë me ne. Por ato, patjetër që janë pjesë e festimeve tona, e zotimeve tona për të çuar Kosovën, për të çuar Shqipërinë përpara, sepse pa gjakun, pa sakrificat e tyre, ne nuk do kishim të liri që gëzojmë sot. Një vlerësim të veçantë për gjithë familjet e dëshmorëve, për pasuesit e veteranëve, për veteranët e luftës, të cilët duhet majnë kokën lart, duhet jenë krenar për ato që bën vëllezërit, motrat, për të pasur një Kosovë të lirë siç e kemi sot. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Lavdi veprës së pavdekshme të herojve të popullit. Faleminderit. Faleminderit ambasador Mingjozi. Në emër të gjitha familjeve të dëshmorëve të kombit, ftoj për një fjalë përshëndetëse zotin Rifat Jashari. Pasi Rifat, urdhëroni. Të nderuara motra dhe vllazër të DUKAGJINit me rrethin, edhe nga të gjitha viset ku jetojnë shqiptarët. Faleminderit. E nderuara shumë e respektuara familje Ilmi Haradinaj, e nderuar nana Ruki e djemve të herojve të kombit, të nderuara institucione të shtetit të Kosovës, e prore ushtar, policie nderuar, vllazër dhe motra, mirë se kemi ardhur të gjithë sot këtu në DUKAGJIN, t'i kujtojmë bit edhe bijat më të mira që në ditët më të vështira e morën guximin që t'ja kthejnë armët ushtrisë dhe policisë serboslave. Falë gjaku tyne, luftës tyne, na jemi sot që tu ku jemi. U boja për të gjithve që jo vetëm në përvitore, po gjithmonë të jemi qështu bashk, të veprojmë bashk, edhe të arrijmë qëllimet tona shekullore. Shfrytëzoj rastin në emër të gjitha familjeve, edhe ma herët edhe ma vonë të kombit tonë që ronë për liri. Lavdi e nder gjithëve, faleminderit shumë.
Nderuar të pranishëm, në emër të Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe shoqatave të dala nga lufta e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë tubim për kujtimor. Heronjt dhe dëshmorët duken më të mëdhenj nga largësia e kohës. Emrat e të rënëve janë skalitur në zemrat dhe kujtesën kolektive të Kosovës dhe mbar shqiptarisë. Figurat e tyre rriten e madhështon para brezave në përkohë që do të vinë në epokën e lirisë. Mirupafshim në aktivitetet tona të radhës.